Ardhja e reperit të famshëm Noizi në një koncert në Gostivar detyroi organizatorët e Kafe 500 që klubin e tyre ta zhvendosin në sallë. Noizi. Pasi ndorën në shitje bileta, 600 prej tyre u shitën me njëherë, ndërsa në total mbi 1300 persona ishin të pranishëm në sallë. Kurioziteti për të parë Noizin dhe Varrosin, dy reper miq, ishte i madh dhe hyrja ishte plot me fansat e tyre. Sa për Noizin sonte? Po. Çfarë prisni sonte? Si mendoni kaloni? Shumë bukur. Se di. Noizi apo Varrosi sonte? Kush më? Noizi. Noizi, a? A do bësh në një foto? Noizi apo Varrosi sonte? Noizi. A do të bësh një foto me Noizin? Po. Shoku për Noizin ka ardha? Po. Çfarë presonte? Një natë të bukur. Më tregon një këngë të Noizit, cilin e di? Cilën e di? Krejta e di. Krejta e di, no? Po. Një qënë ke fans ta ma. Kalo mirë të. Atmosfera brenda kishte filluar tashmë. Njerëzit argëtoheshin me DJ Knockout dhe DJ Delta, të cilët u kujdesin që gjatë gjithë mbrëmjes ta mbajnë atmosferën sa më high. A thup se ju bebesh a ty në kjerve ku na vrin. Për mi ty mi kuaj brum brum ku na vin. Kem pra që në si u rejtje. Bili që rana që shbane më plako. Bili që rana që shbane më plako. Këngët ritmike, hitet më të fundit bën që Gostivara si targëtohen në maksimum duke kursyer pa limit. Miri që rana që shbane më plako. Keni dhe fjesë bursur reshi i parë një së dashur. Ja në gjithë për të pëtuar u bësh këti pjesë. Sepse atmosfera është me për rekurude. Si kanë të si jashtu. Si kanë të pëtuar to. Hajde vërë, si kalon sonde. E presim Noizin, e presim. Bravo, knasun! Welcome, Noizi! Wow. Noizi ka fazat më të zjarë. Po kaloni sonte? Si kaloni sonte? Po pëlqen atmosfera? Po! A më mirë Varrosi apo Noizi? Do të bësh foto sonte me Noizi? A të qërat bësh foto me Noizi sonte? Po! Qa ta e bon? As më mi Noizi apo Varrosi? Noizi! Si rana që shbane më plako. Nuk ka ku fi, kur jam e gota dhe kur jam e nacho. Nuk ka ku fi, kur jam e gota dhe kur jam e nacho. Momenti i shumë pritur erdhi, diku pas mesnatit dhe pas një pritje shumë të gjatë në skenë, paraqitet fillimisht Varrosi, duke egzaltuar sallën të cilën këndonin një zëri me të. Yo puedo fucking shoot, no quiero tirar.
Bashkangjite dhe Noizi, cili bëri që salla të ngrihet në këmbë nga të vërtiturat e publikut. Shumë prej fansave nuk u përmbajtën dhe kaluan edhe mbi sigurimin për t'u afruar afër skenës dhe për t'a prekur nga afër reperin. Pavarësisht se Noizi tentoi t'i qetësonte, turma nuk ndalej duke qëndruar gjithkohës aty dhe duke shijuar këngët më të famshme prej tij. Să dăm o mare.
Gostivari Noizi bëri që të vinë mira vet, dhe kjo mbrëmje cila vazhdoi deri në mëngjes, do të mbahet me ngjat. Ti